Sot nuk është dita për të shtypur. Do të thënë sot nuk është e hënë. Çdo të hënë, ora 18 në Top Albania Radio. Dhe ja ku jemi. Me fjalorin e gjuhës së sot me shqipe përpara elektronik dhe me kërkesë nga lexuesit e pakt, më fal, nga lexuesit e pakt që kemi. Po i them lexues nga që na shkruajnë shkretët në rrjetet sociale. Po lexuesi më në këtë rast. E vërtetë është. Pra nuk arrij dot ta rregulloja gjën që bëra. Nuk e mbuloj dot më asnjë gjë. Atë gabimin, atë lapsusin që bëra. Oh, nuk le njëriore. Kam hapur fjalorin tek me kërkesë, siç tham, nga shkronjësit. E pakt te gërma V. Po, pse do thoni ju? Për të kuptuar më mirë çfarë na ndodh në realitetin ton. Pra në linjën V i sfarvula. V-ja është për vulën. Hajde kuptojmë. Të shohim se çka bër shqipja, don si e ka trajtuar shqipja çështjen e vulës që moti. Atëherë, çfarë kemi këtu? Çfarë është vula? Pritse, ne do ta fillojmë që nga vuajtja, përpara të fillojmë me vuajtjen. Jo, unë them shkojmë direkt te vula. Se më pëlqen shumë vuaj dhe vula, janë shumë afër njëra tjetrës, po nejse. Shkojmë direkt te vula. Ku e kam vullon këtu po? Vula. Vula. Ua, u blokua dhe fjallore. Nuk do të shkoj dhe vula. E fillojmë Blerina me vula vula. Vula vula është... Humori? Vula vula është ndaj folje që nuk kupton plot me shenja që lë vula. Pra diçka që ka shumë vula. Mund t'i edhe një letër vula vula. Jo, s'është rastin. Mund t'i edhe dikush që është plot me shenja, me njolla, me danka, plot me vurrata. Mund t'i kishëm thënë dhe pula pula, jo, kemi vendosur t'i themi vula vula. Dikush që ka lëkurën vula vula, ose trupin vula vula. Dhe vim të vul, vul, që është vul, vul, vula, vulat. Është një mjet i vogël zyre, ku janë gdhëndur emri ndërmarrjes a institucionit. E dim. E shenjat të tjera, e cila zakonisht, pra kjo vula për cilën po flasim, ngjyhet me bojë dhe vihet mbi shkresat për të dëshmuar vërtetësinë e tyre dhe për të dhënë fuqi zbatimi, pajisje e tillë që përdoret për të lënë shenjë në dyll të kuq, në plumb e tjerë. Shenja që lëkymjet në letër, në dyll e tjerë e tjerë. Pra vula ka këto kuptime. Pa. Mund kemi vul zyrtare, vul postare, vul datare, vul e fat, vul e njom. Pra vula fat është kjo që nuk ngjyhet me bojë, është po ta lësh shenjën kështu me shtyje shtyje, domo me një trusni të madhe. Po kemi edhe vul vetjake, po kemi edhe vul plumbi. Pas kemi pasur edhe vul druri, edhe vul gome. Vula ndërmarrjes e ministrisë së kooperativës së shkollës. Sa herë kemi thënë i vuri vulën? Apo i mungon vula? Po sa herë ja hoqim vulën? Nuk pranohet pa vul. Etë tjera, etë tjera. Por kuptimi vulës është dhe pull. Pull anjoll e vogël me një ngjyrë të veçantë që kanë zakonisht baktit. Shenjë që bën njeriu të disa sende për t'i dalluar. Shenjë që mbetet në trup nga një plag, nga një goditje, mund të jetë një mbres, mund të jetë një vurrat. Pra mund të kishim një lop me vul të bardhë, të bardhë në ball, një kec, një viç. Mund të përdorim në fjalin u vuri drurve nga një vul, i mbetën ca vula në trup, etj etj. Nga ra figurative, fjala vul në shqip përdoret edhe si një shenjë që tregon ti parë thelpsore të diçkaje atë dikujt. Mund të jetë jo vetëm shenjë, por mund të jetë edhe gjumë. Dam, knjoll, mban vulën e partis, mban vulën e klasës. Mbante. Ka vulën e kohës. Kishte. Ruan vulën e epokës historike. Ruante. I vuri vul trafis. I mbeti vul. Vul është dhe një njeri me vul, që njihet mirë nga të gjithë për diçka zakonisht jo të mirë. Pra është dikush që ka një damk, i ra vula dikujt, humbi emrin e mirë dhe vendin drejtues, e humbi vulën, u hutua, e humbi të ruan, i humbi vula dikujt, u zhduk pa lënë gjurm, u shua, u fik, si gjendet as nami as nishani, i hum të vula, kjo është një mallkim nga më të rëndët. Kush e mallkoi, kush e mallkoi, kush e mallkoi atë njeri të mirë.
vdekte e mos u përmend më është pra pak a shumë kjo puna e vulës. E vulës. Nuk i shkon vula. Kjo do thotë që nuk i shkon fjala, nuk e dëgjojnë të tjerët. I vuri vulën diçka, do thotë plotësoj me diçka të fundit që mungonte, i vuri kapakun domethënë, e përfundoi diçka, i tha fund e miratoi përfundimisht. Fjalë formimet, kemi vulë gdhëndës, ai që bën vula ose vul punues. Kemi edhe një vul harruar, kemi edhe vul humbur. Vul humbur është ai që ka humbur emri, që s'dihet se ku ndodhi, që është zhdukur pa lëngjurm. Ka lënë një vend bosh pika pika, që ta mbushësh vet. Ku jam te vul humbur, vul humbur i po, është zhdukur pa gjurm, fare i pazoti, i pavlefshëm, i humbur. I humbt emri që mos e gjet nami nishani, vul harruar, pra njëri vul harruar, po i the vul harruar, e ke thënë gjithan. Por mund përdoret sipas kuptimit mbi emrit në frazën ç'u bë ai vul humbur. Kemi edhe vul mbajtës. Vul mbajtës. Hidhemi në krahun tjetër tani. Është në punës i lartë qeveritar i cili mban vulën e kryetarit të shtetit dhe të provincës, mbajti i vulës, mbajtës i vulës në një shtet federal apo monarkik, vul mbajtës i Alipasht të Pelenës. Kemi edhe vul punues, që është ai vul gdhënësi që tham. Kemi edhe vulëra. Prit, vulat që nga tjetër gjë, që kanë bim barishtore shumë vjeçare me kërcel të trashë të drejtë me gjethe të gjata. Jo, po i ka kjo bim, vulëzi, vulëzez. Po nga vula ka ardhur dhe fjala vulgar. Oh, vërtet e ke? Jo, po e bëk. Po përpisha që t'jepja më shumë dramë. Më shumë se kaq. Unë besoj që kemi vulgarizim, vulgarizohet. Me vulzion mund t'a mbyllim. Vulomë. Vulomë është tapa e drunjë që vjet, jo, s'ka lidhje me. U vulos. Vulos është dikush që vërteton një dokument, mbyll diçka me tap. Po. Me shtup. Mirë. Vuloset, vulosur vulkan, jo, ikëm. Do rikthehemi, mos harrojmë për publikun që na ndjek me këshëri, do rikthehemi gërmës C, ta mbyllim ato të shkretën. Ta mbyllim ender ato të shkretën. Por kaq ishte kjo pjesë e vulës në fjalorin e gjuhës së dikush me shqipe. Ishte një kthesë e detyruar.